Ushtria izraelite njoftoi këtë dështuën vrasjen e Hasan Nasrallah, liderin e grupit militant Hezbollah, gjatë një sulmi në Beirut të premten. Ushtria izraelite tha se kreu një sulm ajror preciz në selin qendrore të Hezbollahut në Danje, ku ishin mbledhur liderët e Hezbollahut. Kjo ushtri tha në një deklaratë se Nasrallah u eliminua në një goditje në shënjestër në selinën toksore të grupit në një ndërtesë banimi në Danje, një periferi jugore e Beirutit të kontroluar nga Hezbollahu. Sulmi u krye ndërsa zinxhiri i lartë komanduas i Hezbollahut po vepronte nga Siria dhe po avanconte aktivitetin terrorist kundër qytetarëve të shtetit të Izraelit. Ali Karki, komandant i frontit jugor të Hezbollahut dhe komandant të tjerë të Hezbollahut, u vra nga ky sulm, gjithashtu njoftoi ushtria izraelite. Ministria e Shëndetësisë e Libanit tha se 6 persona u vran dhe 91 të tjerë u plagosën nga sulmet e të premtes, si pasojë të cilave 6 ndërtesa banimi u bën rrafsh me tokën. Nasrallah ka udhëhequr Hezbollahun për më shumë se 3 dekada. Hezbollahu nuk e ka komentuar ende lajmin për vdekjen e Hasan Nasrallah. Izraeli vazhdoi sulmet ajrore kundër Hezbollahut edhe të shtunën, teksa grupi militant shkrepi 10 raketa drejt Izraelit. Hezbollahu është grup militant dhe parti politike njëkohësisht, i cili kontrollon pjesën më të madhe të Libanit jugor. Ajo është pallur organizatë terroriste nga Shtetet e Bashkuara, ndërsa Bashkimi Evropian e ka vendosur atë në listën e zezë.